Per Informationen më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë. Dasma gjithandej, braçe, gjuajtja e dhëndrit dhe nuses me lek në ball, kultur mizerabël. Zëvendës kryeministri Erjon Braçe është revoltuar në rrjetet sociale me traditën e hedhjes së parave në dasma, duke i quajtur këtë mungesë respekti për të ardhurat. Braçe thotë se kultura mizerabël e gjuajtjes me lek të nuses dhe dhëndrit vjen me hedhjen e lekëve në ajër për të treguar sa shumë para ke shoqërisë dhe kruçqisë. Hare e madhe, dasma gjithandej, dhe pa tjetër kultura mizerabël e gjuajtjes me lek të nuses dhe dhëndrit, madje duke u ngjitur me pështym në ball, vjuar me hedhin e lekut në ajër, me kërcim e sipër për të dëshmuar statusin e parashumit në mes të shoqërisë krushqisë, shoqëruar nga një muzikë të mërshme. Nuk di kush e futi këtë traditë mes dasmave shqiptare, por ka më shumë se 10 ditë që dikush mi poston këtë pamje, dhe një gjë mendoj, sa pak respekt kanë për njëri tjetri në këtë vend, mundësin e pa mundësisë të ti, qoftë ky dhëndri apo nusja, por edhe sa pak respekt ka për të ardhurat, para në këtë vend. Nuk ditë që janë këta që gjuajnë me para apo bëjnë spektakl me para në për këto dasma, por një gjë e di fare mirë, nuk kanë respekt për mundin, djersën dhe para në ardhur për tyre, shkruan ai. Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë.